Përshëndetje, zonja Toma. Përshëndetje. Nuk e di nëse na ndoqët edhe në raportimin që bëri gazetaria Euronews Albania Live, Dorina Halili, e cila tha që janë shprehur farmacistës se ky proces është i vonuar. Si mendoni ju? Për drejt. Dua të bëj së pari dy saktësime lidhur me rëndësimin e gazetarës. Nuk ka filluar sot vaksinimi i farmacistëve në Shqipëri. Në Tiranë, pra. I farmacistëve në Tiranë, pasi në rajonet e tjera ka filluar më herët. Po, e saktë, Dorina Halili. Duke pasur parasysh raportin e shpërndarjes së farmacistëve në Tiranë dhe në rajonet e tjera, Tirana është rajoni me numrin më të madh të farmacistëve dhe prandaj ishte domosdoshmëri që Tirana fillonte pikërisht. Nga ana tjetër, ishte një pyetje juaj sa do vaksinohen sot. U kërkua një listë me 100 emra dje dhe më pas u njoftuam se do vaksinohen vetëm 50 farmacistë. E qartë, nuk ju përgjigjet pyetjesime, zonja Toma, nëse për ju ky proces është i vonuar duke qenë se farmacistët kanë bërë thirrje vazhdimisht që të vaksinohen se ishin në kontakt të drejtë për drejtë me qytetarët e sidomos me ata që kishin shfaqur shenjat COVID-19. Përgjigjja e mëparshme ishte përsaktësuar informacionin e gazetares në mënyrë absolute, jo, unë nuk do të vijoj nga përgjigja e pyetjes që më bët, pavarësisht se sot farmacistët e Tiranës po fillojnë të prekin procesin e vaksinimit, ky proces është i vonuar për këto kategori të bluzave të bardha. Në momentin kur filloj vaksinimi i pjekve dhe i njërve, dhe kumisht duhet të kishte fituar dhe i farmacistëve, dhe kjo kategori nuk duhet të ishte ndarë nga kategoria e tjetër e punonjësve të shëndetit, të cilët janë riskuar nga infeksioni COVID-19 për shkak të ushtrimit të profesionit. Po ju keni një shifër të saktë të personave, të farmacistëve më saktë që janë vaksinuar tashmë deri në këto momente që flasim dhe atyre që presin të vaksinohen? Atëherë, nëse i referohemi Tiranës, tërësia e vaksinimeve që do ndodhi sot në Tiranë është 50 farmacistë. Dhe pritet në ditët në vijim të vijojnë normalisht të vaksinohen të tërë. Sa i takon rajoneve, në disa rajone të vogla, si që Shkorçan, Gjirokastra, ka përfunduar procesi i parë i vaksinimit, ndërsa në rajonet të tjera ka filluar, por ende nuk ka përfunduar. Që do të thotë që ky kontingjent profesionistësh është ende i pambërritur nga infektimi me COVID-19. Po, deri në këto momente ka pasur vetëm shprehje pozitive nga ana e farmacistëve për të vaksinuar, apo ka pasur edhe skeptikë, se ndoshta ju keni qenë më në kontakt të drejtë për drejtë me ta për të marrë vaksinën? Skepticizëm në lidhje me sigurinë e vaksinës, e keni fjalë? Me sigurinë e vaksinës, por edhe me faktin se mund të presin më gjatë për të parë se sa vaksinohen dhe çfarë efekte shansore përcjell kjo vaksinë te persona që janë vaksinuar tashmë. Atëherë, nëse një qytetar që nuk ka formim mjekësor, atë më pak farmaceutik, mund të ketë dyshimet e veta dhe shpreha institucionet të caktuara si EMA dhe FDA nuk e zaurojnë pyetjet, ne si profesionistë të shëndetësisë dhe specifikisht të sektorit farmaceutik, që është sektori i përgjegjës për prodhimin e vaksinave, në momentin që ne kemi të shprehur EMA-n dhe FDA-n, tek ne e zaurohet çdo lloj dyshimi. E qartë, keni ju shifra se sa farmacistë janë prekur nga COVID-19 gjatë kësaj periudhe të pandemisë, shfaqjes pandemisë në Shqipëri dhe atyre që kanë humbur jetën nga kjo sëmundje infektive? Ne para pak kohë shkruajm një pyetësor për antarësinë tonë dhe na rezultoi se mbi 60% kishin rezultuar pozitiv, pra që kishin kaluar infeksionin me koronavirus, 20% nuk kishin informacion dhe 1% shumë e vogël të shpreshin të bindur që nuk e kishin kaluar, por fakti që persona kanë dyshime apo shprehen që jo nuk e kanë kaluar, në qoftë se nuk vërtetohet me një testim apo me një provë serologjike, nuk i përjashton nga mundësia që jenë të infektuar dhe janë në padije të infektimit. Kështu që shifra
68% është një shifër shumë e madhe për të parë se sa të riskuar kanë qenë farmacistët dhe sa janë penalizuar me infektim nga ushtrimi profesionit të tyre. E qartë. Ju falenderoj, zonja Toma, për informacionet që përcollët dhe për këtë bisedë në Euronews Now. Faleminderit dhe ju.